Zoti Frangojanis, cili ishte rezultati vizitës tuaj në Shqipëri? Well, I'm here in Albania with a group of Greek businesses. E po, jam këtu në Shqipëri me një grup biznesesh greke, të cilat ose kanë krijuar tashmë biznesin në Tiranë ose planifikojnë ta bëjnë. Për përshtypjen dhe habin time pozitive, më shumë se 400 takime mes biznesesh ishin caktuar në një ditë. Dhe kur folja me forumin sot në mëngjes, kuptova se kishte një atmosferë jashtëzakonisht të ngrohtë mes pjesëmarrësve. Përveç kësaj, pata mundësinë të takohem me ministrin tuaj të ekonomisë dhe financave, Zv.ministrin e punëve të jashtme, i cili është homologu im në Shqipëri, ministrin për sipërmarrjen dhe sigurisht Zv.ministrin e energjisë, sepse ka shumë për të diskutuar dhe për të bërë midis dy vendeve. What are the concrete plans? Çfarë planesh konkrete ka për shtimin e investimeve ekonomike mes dy vendeve? Well, there is already a well-established collaboration between the Greek business community and the Albanian business community. Tashme ekziston një bashkëpunim i mirëvendosur midis komunitetit të biznesit grek dhe atij shqiptar. Greqia është ndër investitorët kryesorë në vend dhe ne kemi një traditë në turizëm dhe transportin detar. Por ka sektor të rinë të ekonomisë ku do të donim të angazhoheshim më shumë në një lloj partneriteti me komunitetin e biznesit shqiptar. E kam fjalën për sektorin e tikut, farmaceutikën, shkencat e jetës, teknologjinë e lartë, energjinë në veçanti, në të cilën ka shumë për të bërë në këtë moment, kur energjia është kaq e rëndësishme në rajon.